un Tallavan e kam pas gjithmonë neveri dhe kam thënë që Tallavaja është plagë shoqërore dhe kjo domethënë po tregohet sepse Tallavaja që ndërtohet brenda familjes aty është e frikshme. Dhe erdhi dhe kjo gjëja domethënë që në mënyrë pa të paskrupull, pa asnjë respekti human për veten e vet ata, domethënë fillon të sillen me Krisin në një mënyrë në rrugaçërie të pa të frikshme, të urrëshme, do nuk e di që publiku shqiptar e aksepton këtë. Unë nuk kam parë njerëz që i kanë mbrojtë. Të paktën ai sa kam parë unë në rrethin tim. Unë besoj që publiku shqiptar nuk e pranon këtë gjë. Domethënë këtë gjithsesi e ka votuar për të qëndruar Krisi dhe ka shpëtuar shumë vështirësive dhe nominimeve të forta, duhet të thonë që edhe publiku e vlerëson.